A mërzit është Kevina se të bën lloj lloj. Më s'kan lënë komente, edhe pse ti i ke bloku. Pa. I ke bloku, ke lënë vetëm ato të mirat, kukla, ylli. Ja, ja, nuk jam ato fare me flak. Tipi, ja, ja, se më fare tipi. E, da një një thamë falë, se ato që vjellin vrelë, normal që dhe i blokoje, edhe unë i blokoje, edhe të vërdu qasë shajnë gomerët, qanu, dhe gomaricat. Imagino kanë arrit, dhe në kulmin e inatit i thonë escort. Qa i thonë mi? Escort. Ok, edhe ti ke vina e mërzit nga kjo? Shumë jam mërzit, për çdo ditë qanë. Do të të interesant Intereson fare. As përgjigje nuk e kthen? As një lloj, më edhe mund të përgjigjem edhe një herë, t'ja tregoj vendin për shemb. Po komentet ai fshin ti? Unë e kapem. Do njëherë ndodh që i fshi. Kto? Domethën kur tregon e i fshi më shumë se tregon vulgar, e kupton? Po mirë, me ja nuk kam faj se ka robi çik njerëzilli. Nuk del ashtu. Duhet të them diçka, duhet të them diçka, është bëj çik kjo gjë në Shqipëri, dalim ne gotat në Shqipëri. O bobo kjo, kanë dalur para nesh, pikë spari, kanë dalë para me dhe para shoqeve të mia. Mirë, jemi në Shqipëri. Në Shqipëri, çfarë ka në Shqipëri kanë dalur para nesh? Po, apo ja, edhe sot quajnë ikona.